Pizza. Është kong e vitit 1880 e krijuar. Palo Kurti e ka bosh një ngjarje historike e një ngjarje interesante e emocioneve të tij për një histori dashurie ku e dashura e tij, familja e martuar me dikon tjetër, thot për mua pas ka ken kismet me kon ti e tjera kuj. Është një ndër legjitimat bukura. E jashtëzakonshme. Konga e tretë. Konga e tretë është konga më e realizuar emocionalisht në këtë album. Pse? Është kongë e vitit 1880 e krijuar. Palo Kurti e ka bosh një ngjarje historike e një ngjarje interesante e emocioneve të tij për një histori dashurie ku e dashura e tij, familja e martuar me dikon tjetër, thot për mua pas ka ken kismet me kon ti e tjera kuj. Është një ndër legjitimat më të bukura për mua në album. Nëse flasim për atë pjesën emocionale, mendoj që është konga më arritur emocionale, është një jazz, night jazz, cilin do ta dëgjojmë në vazhdim. Mendoj që është thash për mua emocionalisht gjithë janë të mirë, por këtu kam dhënë maksimumin e dhona dhe Markelioni. E dëgjojmë. Si te duro